që asnjëherë një pushtet në fuqi dhe para Ramës nuk ka menduar të bëjë ligje më detyrueshme. Në Francë për shembull kemi ekuivalentin e Këshillit të Lartë të Shtetit që kemi në Francë, në Shqipëri, tu është la Cour des Comptes, që bën një auditim të gjithçkaj dhe pastaj ajo je precisë në Francë, sepse në spak, specialitetin në spak i kontabilistit manevesh. Pra, dhe njëherë, në këtë të ty najtë madhe, kë vjen në pushtet të këtë majtëm, gjenë që s'ka ligje detyruese. Në të marim shka që përpohet. Poni, jam vjetë shumë, për... Bërë këllëshoj e të bërë, asë të se me një konsiderat. Jo, jam vjetë 30 vjetë, të në Francë jam vjetë 200 vjetë, që koni dhe akoma Sarkozia, vjetë akoma para pak vjetë shumë prezendo. Nuk është se do arim në perfekcion, por të vëllim të marim konsciencë, që jo më në të ndarëmës është bërë një të merë, po a i vjetë, bënë, jep... Ta një bimë këtë Toni Bleri, Toni Bleri... Cilë është mekanizmi, Genci, kjo është që duhet kuptuar, po? Mekanizmi është dhe nuk ka kontrol. Vjojmë të Toni Bleri, po si veprohet? Toni Bleri, për e vitesh, Toni Bleri, filloj të regoj fëtyrën e vërtet, nuk e thaj mund, për e thot, keni një letajtur shumë të bolshme në Toni Bleri, ku interesua publik britanik, Toni Bleri që ku mashtroj britanikët e luftën në Irak. Në Irak, po. Një me të shumëra besimi. Me koncesionet në Britani. Një me të reshë njëre që ndoj që Colin Powellin me të takonin me kurën e barë për armët e shkëmit mas, dhe që në moment të rra besimi. Më pa, Toni Bleri që ishte në pension për endimorët Amerikanët i apin në të postin e emisarit të kuartetit për endimorë, Shtëpa, Francë, Vietnam dhe Gjermani, për paqen në lindin e mes. Dhe posë që mori më vonë pastaj në shtëpin e barë, dhëndri i Trumpit. Që dhe i akuzohet të një të gjithë së të një bjeri, është i habiqë me kjo e fërsi. Ose dhe Bajdeni i të një gjë. Shkala ndikimit në vëndër e lindjes mes. Do më janë njërës që përfitojnë nga një pashaport, si të huash, nga një kartë dhe vizite publike. Po. Për bërë punë private, Toni Bleri ishte pra shkonë të lindin e mes me hapi bjuro, ishte me pashaport në OKB-s, dhe ato i lidhët me emirat e bashkëarabe, i lidhët me Katarin, dhe i kryonë me ardhët biznesi, një trupi e zakonshëm, dhe kjo bërë që sëllu i pastaj u bë emisar për emiratët, që emiratët i Serbi, dhe tani sëllu i dhe Shqipëri. Në fakt në gjenë